Shikues të nderuar, ne pikërisht me kryebashkiaken e Shkodrës, që sipas bashkive të majta që sot u organizuan në një komitet drejtues dhe më njëherë më pas asamblen nuk ekziston më si kryetare e shoqatës së Shkodrës, e kemi në linjë direkte pikërisht nga kryeqendra e Veriut. Zonja Ademi, mirëmbrëma dhe faleminderit që pranua të ishit për të dhënë argumentat tuaja. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Gjithashtu do të kemi në linjë direkte, po ashtu politologun, drejtuesin e Institutit të Studimeve Politike, Afrim Krasniqi, e cili i ka kushtuar vëmendje të posaçme edhe kësaj ngjarje, që nga momenti që filloi lëvizja e bashkive të majta dhe në vijim me mënyrën se si u zhvillua. Po ashtu kemi edhe zëvendës kryeredaktorin e gazetës Panorama, Aristir Lumezi, i cili na zhvillon këtë lidhje direkte nga redaksia. Zoti Krasniqi, zoti Lumezi, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Fillimisht dua të sqaroj paraprakisht se ne tentuam që të kishim edhe zotin Perindreu, kryebashkiakun e Lezhës, i cili sot deklaroi se pas këtyre mbledhjeve pikërisht në qytetin e Lezhës, është ai kryetari i shoqatës së bashkive, sikundër edhe dy nënkryetarë të rinj pikërisht kryebashkiakët e Përmetit dhe të Pogradecit. Por nuk pati mundësi që të ishte për shkak të një situate familjare, sikundër nuk pranuan të prononcoshin as dy nënkryetarët, por gjithashtu kemi tentuar që të kemi në këtë komunikim edhe përfaqësues drejtues të shoqatës për autonomi vendore, që gjithashtu e deklaruan të pamundur që të ishin sonte në këtë program në Absolut 4 për të dhënë edhe ata situatën në bashkinë e tyre, një shoqata për autonomi vendore, e drejtuar nga kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj, rëndit edhe në faqen e saj zyrtare plot të 60 bashki. Zonja Ademi, ju keni dhënë argumentat tuaja sot. A konsideroheni në këto moment kryetare e shoqatës së bashkive përveç se kryetare e bashkisë së Shkodrës? Unë jam kryetare e shoqatës së bashkive të Shqipërisë. Kjo me një vendimmarrje të gjithë kryetarëve, antarëve të këshillave bashkiak dhe kryetarëve të këshillave bashkiak, duke u referuar pikërisht statutit të shoqatës së bashkive të Shqipërisë, dhe me një vendimmarrje të komitetit drejtues të kryetarëve të bashkive, në korrik të vitit 2019 ne prezantuam në gjykatën kushtetuese çështjen që lidhej me kërkesën për pavlefshmërinë e vendimeve të gjykatave dhe të kolegjeve zgjedhore për organet drejtuese, kryetar dhe këshilla bashkiak gjatë votimeve të vitit 2019. Kësisoj, gjykata ka vazhduar pikrisht në komunikim të vazhdueshëm me shoqatën e bashkive të Shqipërisë, me mua si kryetare kësaj shoqate, gjatë një procesi të gjatë, i cili tashmë ka marrë në shqyrtim çështjen duke legjitimuar palën kërkuese dhe duke legjitimuar kësisoj edhe objektin e kësaj kërkesë padije. Pritet që me 23 ne të kemi një seancë plenare dhe për këtë është thirrur shoqata e bashkive të Shqipërisë të jetë pjesë atje pikrisht për të gjitha parashtrimet që ne kemi bërë gjykatës lidhur me të kërkesën e padisë të prezantuar në korrik të vitit 2019. Ka një moment procedural, zonja Ademi, i cili u shpres sot nga zoti Perindreu, sipas të cilit, për shkak se janë në të ikalim të afateve qoftë asambleja dhe kryesia e shoqatës së bashkive, sipas tyre ju ka lindur detyrimi që të kthej një lloj ligjshmërie nëse mund ta konsiderojmë të tillë, pra në afate. Si që ndron momenti edhe në bazë të statutit ndoshta të shoqatës apo ligjit për organizimin e organizatave jo qeveritare. Duke pasur parasysh që jeni një shoqatë që zyrtarisht të paktën sipas vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe institucioneve zgjedhore, vendi vetëm ju jeni një antare e kësaj shoqate nga bashkitë të djathta, pasi nuk kemi të tilla të paktën deri në këtë moment. Ju jeni një shoqatë me një kryebashkiake? Ne jemi në fazën ku në antarë të kësaj shoqate janë të gjithë kryetarët e bashkive. Të gjithë kryetarët e këshillave bashkiak dhe antarët e këshillave bashkiak, të cilëve për të cilët ne
përfaqësoj me të cilë për të cilët un përfaqësoj shoqatën në gjykat, pikrisht për faktin se atyre të gjithëve në mënyrë arbitrare u shprehur mandati dhe fakti që gjykata kushtetuese ka marrë pikrisht këtë çështje në shqyrtim deri në përfundimin e saj çështje, askush nuk mund të marrë me përgjithësi interpretime të tjera për sa kohë që çështja e antarësisë dhe legjitimitetit të antarësisë është në gjykatën kushtetuese. Gjatë këtyre dy viteve, shoqata jonë ka qenë më shumë se aktive. Ajo është e mirë njohur jo vetëm për institucionet vendore dhe filloi nga Këshilli i Ministrave. Ne jemi ftuar atje për të diskutuar dhe dhënë mendime në Këshillin Konsultativ, duke u përfaqësuar me drejtorin ekzekutiv, por njëkohësisht edhe me drejtuesit e tjerë apo me stafe teknike. Kemi dhënë mendime. Kemi qenë pjesë raporteve që janë prezentuar qeverisë, të cilat disa dhe janë marrë në konsiderat në Këshillin Konsultativ, dhe kemi vijuar të punojmë në mënyrë aktive gjatë gjithë kësaj kohe. Kuptohet duke komunikuar edhe me Shoqatën për Autonomi Vendore. Ne jemi antar zyrtar të Nalasit, që është një grupim tjetër i shoqatave të rajonit, dhe patjetër bëjmë pjesë si antare në Këshillet e Europës dhe sigurisht jemi aktive dhe në komunikimin e vazhdueshëm. Së fundmi ne kemi marrë pjesë të ftuar nga Këshilli i Europës në raportin vjetor që një komision i posaçëm bën çdo vit për procesin e decentralizimit dhe të autonomisë vendore dhe me çështje që lidhen me pushtetin vendor. Po ju them të gjitha këto për të dhënë disa argumente që janë fakte që kanë ndodhur dhe këto mund të janë lehtësisht të verifikueshme në raportet për shembull që Këshilli Konsultativ ka bër apo në raportet e Këshillit të Europës për monitorimin e situatës dhe vëzhgimi që ata bëjnë çdo vit në Shqipëri. Kësaj ne asnjëri nga ne, askush s'mund të pretendojë që ne jemi atje personalisht, përkundrazi, jemi atje sepse përfaqësojmë pikrisht bashkitë të cilat janë antare dhe sigurisht për të cilat të gjithë ne përfaqësojmë interesa që lidhen me komunitetet vendore në emër të mbrojtjes së demokracisë vendore. Jemi në një situatë të pazakont, ne të gjithë kemi paraqitur pranë gjykatës kushtetuese një çështje të rëndësishme, tashmë me interes shumë të madh publik, që ka vëmendjen jo vetëm të shoqatës bashkive të Shqipërisë, fatmirësisht edhe të medias, fatmirësisht edhe të organizatave të shoqërisë civile, fatmirësisht edhe të misioneve ndërkombëtare dhe autoriteteve të tjera, të cilat e shohin me vëmendje demokracinë dhe procesin integrimit të Shqipërisë. Nuk është rastësore që pikrisht procesi apo shqyrtimi në gjykatë kushtetuese i kërkesë padisë të paraqitur nga shoqata e bashkive të Shqipërisë të jetë pjesë e një ndër 15 kushtet e vendosura nga Bashkimi Europian, apo edhe nga Këshilli i Europës, apo edhe nga Bundestagu Gjerman, apo edhe një kërkesë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e thënë kjo disa herë, një proces që do duhet të shkojë deri në fund. Sigurisht, objekti dhe subjekti në këtë rast, të legjitimuar nga gjykata kushtetuese, nuk mendoj që kanë dhe lënë vend për interpretim. Kësajsoni do duhet të shkojmë se çështja deri në fund. Po, tani lidhur me personat që ju përmendët më përpara. Po. Ne kemi prezantuar në gjykat i legjitimitetin e tyre në atë pozicion. Dua